ka diçka që i bën të veçantë arbitrat. Ata përdorin syt dhe eksperiencën për të bërë punën e tyre, për të vendosur drejtësi në një ndeshje futbolli, aty brenda fushës, me tensioni dhe emocioneve. Nuk janë të ulur në divanin e shtëpisë apo në një studio televizioni, ku ka shumë kamera dhe pafund përsëritjet e rastit, por ata janë të dënuar për të vendosur në kohë reale, qoftë edhe me instinkt. Ky është përkufizimi më i mirë që mund të thuhet për arbitrin dhe punën e xhaketave të zeza në një ndeshje futbolli. Dhe referuar punës së tyre në derbi, në mikrofonin e Oversport, katër ish arbitra me stemën e FIFA-s tregojnë emocionet, përgatitjet, momentet e veçanta dhe netët pa gjumë. Për një arbitër, përballja Partizanit Tirana ka disa përkufizime, edhe pse me një emërues të njëjtë. Pa dushim është fest, për qytetin Tiranës është fest. Ndoshta ka dhe njerëz të cilët nuk janë djegës të rregullt të futbollit, por në momentin kur vjen momenti i derbit, gjithë kërkojnë të jenë prezent në stadium, gjithë ulen përpara ekraneve televizore, sepse derbi ka një shije tjetër. Donë realisht, derbi ka një shije tjetër, dhe sidomos derbin e bëjnë bukur dy tifozërit, të cilët këto vitet e fundit kanë qenë të jashtëzakonshëm. Edhe tani që po më intervistojnë përsëri, fillojnë emocionet, sepse është derbis, sidomos sepse ndeshja derbi ka shumë në Shqipëri, por Partizani Tirana është, për mua është derbi kryesor, jo pse ne jetojmë në Tiranë, dhe sa emocionet të dhuron, aq dhe kënaqësi të dhuron. Fjala derbi për arbitrit është pjesa më e rëndësishme e karierës së tij. Derbi është krenari, derbi është përkushtim, derbi është arritja më e madhe për një arbitër, e cila bën që të tregosh vlera dhe aftësitë tuaja si arbitër. Mendo tani nëna ka kapur emocioni si të jashtë, si tifoz tani, ne jemi tifoz futbolli. Mendo të jesh arbitër, mendo të jesh lojtar, trajner, tifoz të gjithë. I kap kjo emocioni derbit, sepse është një diçka që vendoset jo vetëm një ndeshje, vendoset dhe kampionati, vendosen shumë gjëra, ndahet qyteti, ndahen lagjet, ndahen është një diçka shumë që prek i prek të gjithë nga pak. Edhe aq më shumë ne që jemi këtu. Nëse flasim për derbin e parë të secilit prej tyre, ngjan fiks me një shprehje popullore. Po ka një ndryshim se ka një hapësirë 10-12 vjeçare. I pari ka qenë si ajo kur të bëjnë dhëndrë për të parë, e kupton që si thonë, më bëjnë njërë nuset di unë si nuseroj, po dhe ka qenë gjithë emocione, duke që Malstafa si kur do më përpinte. Kur mbaroi ndeshja e parë derbi, unë nuk i ndjeja shpatullat, do më thanë, mendoj të qa lodhje, më duke si kur kësha mbajtur që Malstafa në shpinë gjithë lojën. Jo vetëm kaq, por i pari derbi sigurisht që është i veçantë. Derbi parë ndoshta nuk jam shumë korrekt me vitin, mund të ketë qenë 96, ndoshta, por mbaj mend që unë kam qenë nga më të rritë arbitrat më të rritë të cilët kanë arbituar derbi, nuk kam qenë me stemën e FIFA-s. Atëherë më është besu nga federata, nga sektori i arbitrimit atëherë. Kuptohet, unë kam pas edhe një bonus, sepse në shpi kam pas edhe timat i cilin atë kohë ishte, sa po i kishte lënë dhe i gjykimin, kam pas edhe këshillat e atit dhe në moment që i kam marrë derbi, pasaj kuptohet, donë, jemi ullë, kemi diskutu, kemi hedhë gjithë letët në tavullin për derbin. Kështu që po themi që kam pas një farë përgatitje për derbin. Në fjalin e ti, Bujar Pregja bën edhe krahasimin mes të parit dhe të fundit derbi të arbitruar. I pari është në vitin 90, pa tjetër që e kujtoj, ka fituar e Tirana 1-0 në vitin 90. Unë me kam dhe datë, ndoshta dhe se kujtoj, por në vitin 90 ka qenë derbi parë, që ka fituar ekipi Tiranës 1-0. Dhe i fundit është në vitin 99, këtu ka fituar përsëri Tirana, 2-1 mos ka bëj, por më mbrapa pastaj Partizani zbriti një katërri më poshtë dhe nuk është se ishte më, nuk e mbajta, më dhe në 2003-shën kam qenë, nuk e kam bajtë më Tirana Partizani. Emocionet e forta, ngarkesa emocionale dhe rëndësia për sfidën mes Partizanit dhe Tiranës, shoqëroi me net pa gjumë, para dhe pas arbitrimit të saj. Për Jankun, kishte lidhje edhe në raportet personale me njerëzit rreth rrotull, në punë, në kafene, apo në lagje.
Jo vetëm derbi, po gjitha ndeshjet, por sidomos derbi ka specifikat e veta. Sepse detyrimisht jetojmë në një ambient, na rrethon një ambient me sportdasësh nga dyja kampet, si Bardhe Blu ashtu dhe pjesa e Kuqe. Shkon në zyr, ke pjesën e blu, Bardhe Blu ke pjesën e Kuqe. Dil në kafet poshtë në lagje, ke po të një gjë. Kështu që detyrimisht në momentin që ne merrim vesh për pjesën e derbit, një ditë përpara derbit, nuk bëj fjalë që mund të lëviznim, të dilnim, sepse sido që të jetë do krijoheshin biseda rreth kësaj, nuk donim të ngarkoheshim emocionalisht. E njëjta gjë ndodhet edhe mbas derbit, sido që them se gjitha derbrat nuk kanë shkuar të tëra shumë mirë, sepse futbolli ka problematikat e veta, por sido që të jetë e mira ishte që të rije përsëri që mos shqetësohesh nga trysnia e miqve dhe shokve. Tani duhet të verifikuar nëse Matondo ka prekur apo s'e ka prekur. Për të tjerët, në shpjegimin e tyre, derbi shoqëroi me disa ne të tilla tensioni. Do shkoj ta shoh. Me sa duket edhe për Amitin ka qenë vështirë. Me Xhinxhaja thotë se ka penalti. Ka penalti për Tiranën. Ne pa gjumë pasaj janë në raste të caktuara mbas ndeshjes kur ti e kupton që ke bërë një gabim. Ndoshta nuk është një natë, po janë 2-3 natë mbas derbit, sepse kuptohet, shef komente, dëgjon lajme, dëgjon merr dhe kontestime nga tifozët, ose nga ambienti. Kështu që pjesa mbas derbit është më e vështirë për ta menaxhuar, madje edhe psikologjikisht. Derbit le pa gjumë edhe përpara edhe mbrapa. Të le përpara çdo derb që e mërohesh për ta marrë, derbit të lën pa gjumë, sepse është një përgjegjësi e madhe të mbash dy ekipe të rëndësishme, si që është sidomos Partizani Tirana. A mua më linte edhe para në fillim, plas, se pastaj mu bë rutinë edhe derbi më duke pastaj pjesa, po dhe një ditë në bastë le, se thua si kam dalë, si u paraqita. Kështu që të le pa gjumë për para dhe të le pa gjumë më mbrapa, që ose ke patën e problem gjatë lojës, të len 1, 2, 3 net pa gjumë, sepse janë gjëra që i kalonë në përmëndje, thua pse më ndodhi, pse se bëra në mënyrë tjetër zgjidhjen e situatës, kështu që është gjithmonë një përgjegjësi shumë e madhe. Edhe pa gjumësi. Ose po shohin mundësinë për karton kuq. Për arbitrat nga kryeqyteti, përballja mes të kuqëve dhe Bardhe Bluve, i vendoste xhaketat e zeza edhe përball miqve të tyre në fushë. Kartoni kuq. Kartoni im i parë aq i shpejt, ka qenë rreth sekondës 15, i kam dhënë miku tim Papit për parim Dajiut, për një ndërhyrje shumë moskokçarse ndaj Zogut, ndaj Indritit, Fortuzit. Miqësia si ndikoi pas këtij kartoni? Jo, absolutisht. Momentet gjithmonë fusha ka ato pjesët, ka protestat, ka deri diku dhe ndonjë fjalë më tepër, nuk diskutohet, por këtë ta them me bindje të plotë që mbas çdo ndeshje gjithçka ishte sikur. Domethënë, atë kishim mundësi dhe mund të uleshim direkt për të pirë një kafe me njëri tjetrin, me gjithë lojtarët, domethënë. Në historinë e tij, derbi ka lënë edhe gjurmë të tilla kur një vendim i kryesorit kujtohet edhe sot e kësaj dite, edhe pse në pozita të veçanta. Jo më vetëm si ish arbitër apo ish lojtar, por mes dy miq dhe në varësi institucionale. Bujar Pregja tregon një të tillë me sekretarin e përgjithshëm të FSHF-s, Ilir Shulkun. Mbaj mend një ndeshje në stadium Dinamo, faktikisht është zhvilluar derbi, stadiumi ishte mbushur plot për plot, 2-0 ka fituar Tirana, dhe është episod që edhe sot e kësaj dite, sekretari përgjithshëm Federatës Shulku ma përmend. Kam dhënë një penalti në pjesën e dytë, ka qenë një dyluftim midis tij dhe Fortuzit, Fortuzi si një lojtar i shkafët dhe pak simulant, mund të them, brenda zonës, teknik shumë, ma vodhi atë penalti dhe unë e dhash, dhe sot e kësaj dite thash gjithmonë kujtëm dhe e bisedem këtë. Kërkon llogarinë, kuptimin e mirë, fjalës, si Makedonat penalti, që nuk e kam prek fare Fortuzin. Po gabimet të tjera ka pasur, si vinë disa vite më vonë në memorin e ish arbitrave, episodet të veçanta, ku specifikisht ata ndjenë se kanë gabuar. Në një vendim që unë mbaj mend mirë ka qenë në një derbi ku ekipi Partizani dhe atëherë kishte një numër lojtarësh brazilian, shumë të mirë nga lojtarët e parë që kanë ardhur atëherë në Shqipëri. Duhet veçoj një lojtar me numër 5, një qendërmbrojtës Partizanit Brashini, një lojtar i cili ishte shumë i fortë fizikisht, por shpeshherë kalonte edhe limitin e ndërhyrjeve. Dhe maj men në një moment në stadiumin që e Malstafa, në portën, afër flamurit këndit në cep të tribunës, a i bën një ndërhyrje, në topin në kërcime si, për bën një ndërhyrje ndaj Devi Mukës,
nga pozicioni që isha nuk shof që ndërhyrja ishte në trupin e David e mendova tek topi, pash dukshëm pasaj reagimi Devi Mukës ishte ndaj Bashinit, ndaloj lojën, jap faul për Tiranë, për Partizanin dhe karton ver për Devi Mukën, aty pash pak një far irritimi edhe tifozërisë, po edhe të lojtarve. Aty pasaj mora sinjalin e parë, ndoshta ndarë, kur kam parë pamjet, them drejtën ishte surprizë për mua jo lloj pamje, ishte një ndërhyrje dukshme e Brashinit ndaj Devi Mukës, ndoshta dush ishte të shku me kartonin e kujt, tash nuk e maj men intensitetin që janë ato kriteret, por maj men që kam kërku me njëherë numërin e Devi Mukës, i kam telefonu, i kam kërku falje, dhe Devit kërkoj falje, sepse me atë që shoh në televizor dhe me atë që ka qenë fush janë totalisht dy vendime të ndryshme, kështu që për këtë edhe pra ne jemi persona që cilët duhet kërkojnë falje. Ja, tani që më solle këtu. Lorenzo Emini e kujton gabimin ndaj ish kapitenit të Tiranës, sot pjesëtarit të skuadrës së Tibo Gol, Gent Muçës. Në derbi kam bër një mosmenaxhim që unë e kërkoj tani po se kam bër vet Gent Muçën. E kam gjerë me karton 2 verë të kush. Teknikisht jam okej, se s'më thot njërë, por nga ana menageriale, ishte dhe kapiteni ekipit, i dhash karton 2 verë të minutë e 65. Edhe kam gabuar, mu ta kësha kaluar, sepse ishte dhe shumë lojtar fair play, ishte korekt, ishte kapiten që e thrisja dhe i kërkoj edhe ndim kur kishte probleme në fush. Dhe aty mirë po, shiko, Olsi, ka dhe një loj instikti, që ti shkon, më ka ndodhur që i kam gjerë kartoni dhe kërë e kam parë, bo, Olsi, kjo e paska dhe i të verdhë. Mbrapsh nuk e këthe ndodhë. A, në zora se këthe ndodhë. Kjo më duke rasti Gentit atere, që në zora kërë e pash Gentin para, se e kësha me fytyrë në fillim, së pash numërin, se po kënë gjerë 10 kartona nuk i mba ndodhë me në gjithë. Pierluigi Collina, ish gjyqtari i mirë njohur, shprehi dikur se arbitrat janë njerëz që duhet të marrin vendime në të qindat e sekondës, ndaj nuk duhen gjykuar me ashpërsi. Kam kurajon të them edhe sot, po ta gjej për shkakun Gentin, mund t'i them fal, nuk ka si gjë të keqe. Jo vetëm kaq, Matja Jareci përgjigjet edhe me një leksion dhe shprehje nga një thënie nga arbitrat e elitës së futbollit botëror. Unë shpeshherë edhe kur trajnoj arbitrat e tjerë, njerëz jemi, duhet patjetër të kërkojmë falje, bëjmë gabime, ne nuk jemi Zoti. Është një shprehje që Massimo Busaga e ka thënë pas një ndeshje kampionatit evropian, ke lojtarët ka qenë Greqi, Zvicër, mos gaboj, kanë shku dhe janë në disa momente edhe kanë protestu dhe Busaki kanë thëmë, quna, unë nuk jam Zoti, edhe unë gaboj. Unë gjithmonë e kam parasysht edhe kërkoj që atë transmitoj, kërkosh falje edhe në fush, nuk është gabim. Dy ish kryesorët me stemën e FIFA-s kur vjen punët e kipisodet me lojtarë të njohur, kanë edhe një të përbashkët, Elis Bakaj. Duke qenë se ka pas një personalitet shumë impulsiv, Elis Bakaj. Në lojtar i jashtëzakonshëm, agresiv në fush, por shpeshherë kalon të ato limite, do në kryon të edhe problematika në fush, unë duke qenë dhe edhe komshi me Bakajn, me shoqëri me prindrit e Elisit, babajim, do në mështohej ajo përgjësia, kur Elisit do në ishte problematik në fush, po tash kanë qenë raste shumë të veçante, shumë të shkëputura. Po, me Bakajn dihet historia ime që e kam pasur se u bë shumë, e kam nxjerrë me karton të kuq në një apo në dy derbi tani, më duket se në dy. Dhe u duk sikur kam diçka personale, edhe pse e kam sqaruar edhe me Bakajn, edhe në emision e kam sqaruar. Ja kam shpjeguar që nuk ka asgjë personale, por në qoftë se ti bëhet një faull siç e kam nxjerrë me karton të kuq, që e kishte një të verdhë, se u fut minuta 63 dhe në minuta 67 doli me karton të kuq. Mori një të verdhë për ndryrje, dhe pastaj vjen, faulli ndodh nga krau andeja, i vjen që këtu me vrap. Unë, duke qenë që isha arbitër me eksperiencë, sepse se arroj dhe Ilir Dajen që tha, për mos më nxirë këtë radhë, tha, okej, thash dakord, dhe i ktheva shpinën t'i Olsi, që unë për shikoj që ti po vjen drejt me, dhe unë për t'jap një mundësi që mos më dilë për balë, dhe më thë. Në një ndeshje të tensionuar, shpesh edhe arbitrat gjen një ndim në fushën e lojës, kapitenët e skuadrave. Dhe Albano Janku në fjallën e ti, sa i përket këti aspekti, përmend pjesëtarin e skuadrës e Tibo Gol. Duke kaluar vitet, duke fituar eksperiencen, duke qenë shumë i pranishëm në fush, edhe pjesa lojtarëve tashtu quajtur të vjetër, gjithmonë i kemi pasur në krah, duke qenë ata
shuajtësit e çdo incidenti në momentet e para. Dhe për këtë falenderoj shumë, domethënë, që kolegun tuaj te Oversporti Andi Lilën kur luante me Tiranën, si dhe shumë djemë të tjerë te Partizani që ka pa Lilën me që është aty me ju, i cili gjithmonë ka qenë pjesë e uljes e gjakrave, po edhe për para Andit se të vinte te Tirana, shumë letar të ashtu quajtur të vjetër të Tirana, ashtu dhe të Partizani kanë qenë gjithmonë pjesa e cila të ndimonte për mbarvajtjen e arbitrimit. Kur vjen puna për përgatitjen e një ndeshje e derbi, Jareci, sot dizinjatori i arbitrave, jep një recetë standard. Kuptohet, momenti më i rëndësishëm është momenti kur ti merr lajmin që i arbitri i derbit bashkë me ekipin tënë dhe pasaj fillon dhe përgatit ndeshjen. Në momentet kur unë kam qenë bashkë me kolegët e mi po flasin në periudhën 90-2000, ka qenë pak e vështirë do në të studioheshin ekipet, sepse dhe teknologjia nuk ka qenë kaq e avancuar sa është sot. Ndërkohë që sot arbitrat kanë gjithë mundësit për të parë se si luan Partizani, si ka luajtur Partizani një afër para, si ka luajtur Tirani një afër para, si ka qenë derbi i fundit. Pra bën një farë leximi ose të mësuarit lojës të dy ekipeve, taktikën, lojtarët, problematik. Tash, për kohën to kanë qenë pak e vështirë, me gjitha të, me ajtë sa kishin mundësi edhe ne e përgatisin derbin. Rratë parë, derbi kërkon dhe qëtësi, do në tishe i fokusuar totalisht në ndeshen, pra tishe i fokusuar totalisht në derbin. Pasaj në momentin që ju hynë fush, ajo pasaj është një adrenalin totalisht tjetër, sepse një derbi absolutisht nuk vjen nga një derbi tjetër. Por në këtë pik, Lorenz Jemini ka një tjetër vlerësim dhe madje, publikisht përsërit një sugjerim. Ka një problem që arbitrat i lajmërojnë shumë pak para ndeshjes. Që nuk e kam kuptuar këtë edhe pse disa herë ja u kam thënë që arbitrat duhet ta dinë të paktën 3-4 ditë, mos them një javë para ose të shkojmë në Evropë që e dinë 3 muaj para, se nuk ka ndonjë. Këto e lajmërojnë një ditë, mos them 8 orë para ndeshjes dhe arbitrat nuk e dinë se ku janë. Ndërkohë që kur e ke ditur ndeshjen 48 orë apo 72 orë para ti përgatit lojtarët, ata që janë më gjak nxet, ata që janë më të qetë, se si luajnë lojtarët, se si luajnë, se si veprojnë trajnerët, vjen në fushë dhe e di se çfarë do të bëj X lojtar apo Y lojtar. Shpeshherë në fushë arbitrat përdorin edhe truqe, veprime të caktuara që ndoshta në të vërtetë kanë vetëm edhe efektin e qetësimit dhe shplodhjes së vetë arbitrit. Olsi, ke kap një detaj shumë konkret. E para është ajo që ti the, sepse edhe arbitri ka nevojë që të qetësohet, të shplodhet, sidomos kur ndeshet kur kanë tension. Në momentin që ndeshet pasaj nuk kanë tension, ajo ndoshta mund të merret edhe si një lloj instruksioni për arbitrin për ta evituar, sepse ajo merr shumë kohë. Thjesht arbitri duhet të shënoj minutën dhe lojtarin, kaq. Madje Emini shkonte edhe më tej me stilin e tij të gjykimit. Unë madje beja kisha ca të tjera që fusja dorën në xhep, lojtari trembe, unë xhirja stilin lapsin. Po ti, unë fal profesor, thoshte, më fal, ju dakord, s'ka bë. Do ai ti shikoi një masë edhe pulsin që op ky diçka ka ky. Ha? Fusja dorën mbrapa te xhepi, se kemi dy çështje. Sigurisht është kartoni kuq mbrapa. Te ashi kuqi, op, se din dhe lojtarët. Ose nxirje atë dhe ti nuk shënoj një karton fare, nxirje se arbitrat kanë dhe karton, ma di unë kisha mbanja dy karton, të verd, dy të kuq, dy të verd, se ndodhë që ta merë një lojtar, duhet ishi përgatitur. Nxirje atë të blokën e shënime, bëj një kot një shënim, dhe ata kujtonin, se dhe ju kam gjuar dhe komendat që kartoni verd për u jo se nxori, se kjo është që ti shikon, do ketë protesta, do vinë jo, se po të ketë protesta, ti aty je. Kam parë gjithçka, thotë ju Xhixhaja, por do të presim. Zona e rreptësisë është pjesa më thelbësore e fushës dhe sidomos në derbi. Tensioni është më i lartë sapo afrohesh në harkun e 16 metrave. Të tilla ndjesi i tregon edhe Lorenz Jemini. Shikoj, ja tani që më solle këtu më rëngjet mishi, se kjo është zona që e nderon ose e djeg arbitrin. Kjo këtu. 16 metrash. Mund të japësh një faull aty, atje nuk merr. Ktu të iku penaltia, mbarove. Por kur vjen puna për përballjen derbi, ish sistemat e FIFA-s bien dakord që në këtë sfidë metri matës është me një tjetër standard. Kjo mënyrë loje që të cilën ti e përmendë dhe të falenderoj për këtë, po bëhet ndoshta rutinë
është një lloj performancë të cilët arbitrat po e aplikojnë në të gjitha ndeshjet e kategorisë abisnet superiore. Ndoshta edhe në kategorinë e parë, pra aty ka ndeshje të cilat janë të vështira të lejosh lojën e fortë. Ndërsa në ndeshje kategorisë superiore, të gjitha skuadrat plotësojnë, po themi, kushtet për të lënë një futboll të bukur, sepse është terreni në radhë parë që ta lejon, janë terrenet janë shumë të mira. Është niveli lojtarëve, niveli teknik i lojtarëve. Tash kjo është pjesë e arbitrit duhet ta studiojë përpara lojës. Por tash në të gjitha ndeshjet arbitrat aplikojnë këtë lloj loje. Derbi pasaj kuptohet ka tash është veçoria e derbis sepse njerëzit vinë në stadium për të luar këtu dhe argëtimi është nëpërmjet lojës. Nuk mund të argëtohesh me shumë bilbila në fushë. Pra me ndalesat lojës dhe një pas njashme. Shpesher këto, kjo loj loje bën që të humbasi edhe një faul. Për mua, arbitri në derbi duhet jetë shumë e kujdesshëm në pjesën që të ruaj qetësin në marjen e masave drastike. Pra, nuk mund të nxjerrësh atë karton e kuq kollaj në një ndeshje derbi, do të dish ta menaxhosh më mirë situatën. Duhet të lejohet pak loj më, një nivel tjetër, pak më burrërore. Jo gjërat vogla, të ndalohet loja dhe të bëhet loja efektive shumë pak minuta. Një tifozëri e shijon fitoren apo golin e veçantë të lojtarit të saj. Lojën e bukur dhe spektaklin e fanellës që dashuron dhe mbështet. Mirpo, edhe skuadra asnjënëse në fushën e lojës e shijon derbin. Patjetër që shikon edhe e shijon dhe kur e shef që ai lojtar bën një gol bukur, sigur të bëhet qefi edhe ty që e bëri atë veprim dhe atë gjë të bukur ai lojtari në fushë. Po unë kam shijuar një gol të Salit. Pa shijon sigurisht, shikon, ne jemi njerëz. Po shumë vite më vonë, çfarë është në gjendje të falë një ish arbitër për të arbitruar edhe një herë, mbi të gjitha, një derbi Partizani Tirana. Po nuk ke çfarë fal se mosha është moshë. Nuk e rikthejmë dot më që i kthehemi përsëri në moshën e arbitrimit dhe të themi. Nuk besoj që do të arrijë ata. Përballohet do të ndeshim me këtë nivel që kanë ekipet tona tash. Kur të bëhet derbi veteranëve, ndoshta do bëjnë kërkesë të vit arbitroj unë, me që ju keni ekskluzivitetin e kampionatit. Ky i fundit ka pasur në karrierën e tij edhe fatin më të madh në krahasim me kolegët, përsëritjen e shpeshtë të derbit, për faktin se formula e kampionatit bënte që derbi të përsëritet 4 herë në sezon, njësoj si edhe në ditët e sotme. Ka qenë një periudhë shumë e ngjeshur që kam arbitruar gati 2 vjet rresht derbin, gjë e pazakonte dhe aty janë krijuar dhe situatat me të vërtetë të pazakonta. Po kujtoj rastin të Selman Stërmasi që u bën në 2 ditë se u fikën dritat, që ishte interesante domethënë që filloi ndeshja ditën tjetër. Ka dalë me karton të kuq, Karabeci e mori kartonin e verdhë dhe mori një ditë para, të dytin e mori ditën tjetër dhe doli. Por Jareci tregon episodin ndoshta më të veçantë që mund të ketë ndodhur në një derbi. Unë nuk mbaj mend të kem pas problematika shumë me asistentët, përveç një ndeshje e cila është kontestuar, më tepër është komentuar për dy kartona të dhënë, ndoshta Pinari që lund atëherë me Partizanin. Ka qenë dhe asistente aty pjesë e sajt, por që nuk u morë vesh kurë në rezultati është dhënë apo jo, sepse edhe pamjet atëherë ishin shumë të cunguara. Pra diskutimi ishte që Pinari mund kishe marrë një karton të verdhë, në themin në turmë dhe pjesë atjetë të kartoni dyti verdhë, pretendoi për karton të kuq. Pretendimi ishte mbas lojës, sepse gjatë lojës nuk është se kishin pretendime, sepse nuk ishte shumë e dukshme, edhe për mua nuk ishte shumë e dukshme. Unë mbaj mend që doan kartonin e dytë që i kanë dhënë Pinarit, ndoshta nuk e mbaj mend kartonin e parë, thashë këto janë episode nga shumë ndeshje derbit, po edhe kjo ka qenë një derbi e cila doan është komentuar për rastin, por që nuk doli absolutisht asnjëherë nëse ishte vendimi i drejtë apo vendimi i gabuar. Sokol Jareci, dizajnator i arbitrave në vendin ton, tregon edhe metodën se si zgjidhet arbitri përpara një ndeshjeje derbi. Kuptohet, doan nuk kanë filozofi shumë të madhe, thashë edhe herë e përsëris janë arbitrat në radhë parë janë arbitrat e FIFA-s, janë arbitrat cilët kanë eksperiencën e dur për qenë derbi, por janë dhe arbitrat cilët kanë eksperiencën, nuk janë të FIFA-s, por që për momentin kanë gjendjen më të mirë. Kjo është tamam si puna e trajnerit. Trajneri hudh në fush lojtarët më të mirë. Për ta mbyllur me të njëjtën frazë si në hapje, mbi punën e arbitrave, ajo vijon. Një vend ka arritur kulmin e qytetërimit, atëherë kur një ndeshje futbolli të zhvillohet pa praninë e arbitrit. Arbitri është për të ndihmuar lojën.
për ta bërë spektaklin sa më të bukur për të gjithë. Pastaj të gjithë gabojmë, si ai që humbet penaltin, si ai që bën penaltin ande, dhe arbitri që jep një vendim të gabuar.